Edhe një delegacion i Kosovës i udhëhequr nga ministra e punëve të jashtme Donika Gorvalla, më pas i përbërë edhe nga ministri i mbrojtjes së Jug Maqedonisë, drejtori i Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë, Petrit Ajeti, dhe përfaqësues nga FSK-ja, po merr pjesë në konferencën dyditore Defense 24 Days që po mbahet në Varshavë. Kjo konferencë kushtohet çështjeve që lidhen me mbrojtjen dhe sigurinë, sfidat dhe situatën aktuale dhe të ardhshme gjeopolitike, parandalimin dhe mbrojtjen në epokën e luftës. Ministria Kosovare e jashtme ka njoftuar se konferenca mbrojtja 24 ditë është ndër më të mëdhat dhe më të rëndësishme të sigurisë në Evropë. Kosova atje do të paraqesë kontributin e saj në rrugën e paqes dhe stabilitetit në Evropë dhe në Ballkanin Perëndimor.